Mbrëmë për gjithë shikus të Tribuna Channel, po takojmë me kështu me zonën e edhe sonte. Në këtë zonë ekskluzive do ju sillim ekskluzivitete të ndryshme. Fillimisht siç e garantoj, po e nisim këtë takim tonin duke ju sillni material, të cilin Guxoni e ka përgatitur për këtë javë, e temat të cilin ai ka trajtuar janë tekstet vulgare e shumë shpesh edhe ofenduese për gjinin femrore, të cilat shuhen nga meshkujt. Shumë gjenerata me parë janë rritur me këngët që kanë qenë kushtuar dashurisë. Po të kthehemi prapa në kohën e vitet e 60-ta dhe 70-ta, shihet se këto tekste kanë ndryshuar tërësisht. Atëherë nuk janë përmendur gjoksi, vithet dhe klabet e natës, por tash po. Pra vendimin ndaj femrave nga estrada jo nuk është mangur se shumë vite, më së miri si duket po e bëjnë hip-hopartistët. Ata dhe pse ju drejtuan me fjalë shumë të vrashta femrave, këto projekte po arrin të pëlqejnë mjaft shumë e të marrin me miliona klikime. Pse po bësh lavire e lansuar afro 2 vjet nga hip-hop artisti Getinho, solli shumë debate me titullin e kësaj këngë. Zemë ty t'kam mit, e që kësa nuk kam djek. Nuk më se me mshif, kur për të shome dikon du me dek. Sën, sa her pesho dikon që për t'prek, e kom. Lavirja i Getinjës e bëri zjajt e bëhet një ndër emrat më të kërkuar në estrat, si brenda dhe jashtë vendit, e po ashtu e të jeti kërkuar në bashkëpunime. Sën po po zhjidhe se ti po buesh lavire. Kone ti që du, a, se po buesh lavire. Kjo këngë brenda 3 ditëve në kohën e lansimit të saj i bëri mbi 500.000 klikime. E kjo tregon mjaft mirë se edhe pse Getinjo e quan një vajz lavire, u pëlqye mjaft shumë. Jam të pishëm e jam të ngretëm, a më mdogë ty për nëzese nuk pedin qa bën. E si duke nuk është vetëm Getinjo që bën tekste me fjallë të pista. Në rrugën e ti është edhe vllai i vogël me sukses më të madh se ai muzik. Ai solli projektin Kokë Shumë, ku përveç tekstit ai shfaq edhe skena mjaft eksplicite. Pas ti projekti ai solli një bashkëpunim me një këngëtare të re Anita Mehmeti, të tituluar Me Ty Kom Dashur. Ky projekt i dyshës e rezultoi mjaft i suksesshëm. E në të njëjtin vit grupi njohur Energy Band sjellin projektin Tadu Majmunin në bashkëpunim me frontmanin e labelit Baba Stars Ghetto Jeezy. Pra ky projekt e rikthej fuqishëm Energy Bandin në majën e skenës së muzikës shqiptare. E shoku tjetër i frontmanit e labelit Baba Stars Ghetto Jeezy, Agonamiga, solli këngën e tij Qyçek, ku ky projekt u përfol se ishte dedikim për ishte dashurin e tij. Si këngë ka fjalë dhe skena mjaft e vrazhda që i drejtohet pikërisht modeles dhe këngëtares Averdita Dreshaj. Edhe pse teksti është mjaft vulgar, po ashtu edhe spoti i kësaj këngë, sot ajo numëron hiss me pak se 2 milion klikime. E i pop artisti nga Peja Gjeko para 4 vite lansoj këngën Shlajferit, ku ky tekst është mjaft banal gjithashtu edhe klipi.
ka bana i var Flowin e mbret Sa kic Ta sharonat Boj në is Qështu ka njer gjokim vlen qës Pra viti pëm shkan të rrit Mos mua vetë se të fejturit A e pas tyre projektiv nuk undal me kas Lansoj një tjetër këng të tituluar si me def Kur i kthej fuqishëm artistin në skenën shqiptare ku kjo këngu dhe zhua në zdo vend ku kishtë shqiptar e sidomos në klabet e natës. E dyshja e një orë Capital T dhe 2x2 Dhe cilet janë Daj dhe Nip Para 3 viteve solen projektin e tyre të quajtur Posh Kjo këngë ka një tematik ku trajtohen femrat që kërkojnë një jetë luksoze Dhe që bëjnë një jetë duke u varu nga të ashtu quajtur sponsorët E se fundi nuk e la kes as këngëtari dashu për shumë femra Alban Ramosaj A i ka një javë që ka publikuar projektin e ti të tituluar Bici mes natës Ajo pohet bici mes natës Bici mes natës girl I lutët shumë maris që t'ja fali më kate A i shfaqet i rrethuar nga një vaj seksi ku thuet se dominon historia ti Ku përves tekse që i drejtohet me fjallë se ti e bici mes natës Shojmë po ashtu në klip mi aftë skjera erotike dhe dhunë Pra si duket këngëtarët, sidomos hip-hop artistët Nuk kanë dërmend të ju shmangën epitete vulgare që po ju japin femrave E sonde në intervjistën kryesore në E-Zone, unë kam knasin që e kam një prej politikajve i cili është maj për foljënë edhe është emri ti e mbi emri shumë shpesh pjesë e lajmeve rozë. Me musët në studje është Adem Grabovci. Mirë mërama, zotni Grabovci. Mirë mërama, mirë së gjej. Fillëmisht të regam ne qysh për shkon kjo periuda e pas zgjedhjeve. Ju s'keni qenë të angazhuar për votë për vete si deputat, po përbesoj që për partinë edhe për koalicionin e juj keni qenë në gjahë. Po, shëshë, njeriu duhet në shumë raste të di se kur duhet të ecë, kur duhet të ndalët dhe kur duhet edhe të tërhiqet. Këto janë pjesë të angazhimit, po gjithësësi mund të quaj edhe pjesët që ndikojnë në sukses. Unë kom lërsu që është momenti që duhet, kryon disa rëthana që ti duhësh me lëshu rrugë, ne kemi gojnë plët. Rini. Dhe të thëtë generata pak ma e vjetër, them kështu, që duhet të hapim rrugë për generatën e re, nërsa në veprim e bojmë të kundërtën. Dhe unë kom bo për pjekje që ti jem pjesë dëshmimit konkretë. Të hap rrugë të tjerve që të angazhohen, të shofin se nuk është shumë letë për të marrë mbështetjen, gjithsesi besimin e qytetarit të vendit, për të qenë përfaqësues mbrojtës interesave të qytetarëve të vendit, me një fjalë të jesh zë i tyre, të jesh artikulues i kërkesave të tyre, Por atë që edhe kur jëmë tërhek nga lista zgjedhore, jëmë tërhek me premtimin se do të angazhohem maksimalisht për siguru fitoren sa ma të thellë, sa ma binëse për në rastin konkret për koalicion para zgjedhore që ka qenë diçka e re në jetën tonë politike, se nuk ka pas deri më tash. Dheri me tash koalicionet para zgjedhore, po dhe në këtë rast partia jeme ka dëshmu që vërtet nuk jemi subjekt politik që mbi gjitha kemë pushtetin. Po, bojmë përpjekje që në radhë par të shumë interesat e vendit,
qytetarit, pastaj të shofim edhe vetveten. Okay. Sonde kemi me funeral në shumë pak për politik, se sa për gjanjat e tjera. Tregëm një saj dhe pëngojnë lajmet e shumëta. Ju jeni një prej njerëzë që gjithë dit jeni në tituj, në përportalit tona. Shë që më jem historia saj që lajmet të jetë lajmë. Dhe vërtet të ketë bëj me dë vërtetën. Fatë kështësisht në jetën tonë mediale, po ndodhë diçka krejtësisht e kundërta, ndoshta për disa një mbo atraktiv për të kriju lajmë, dhe kisha sugjeru edhe medjav që mos të shofin interesin financiar mbi gjitha, po të shofin vërtet të prodhojnë lajmë. Unë edhe në të kalurën, edhe sëtë këtu e shfrytëzoj rastin, edhe pse natyra e misionit ndoshta është tjetër, që çdo qytetar i Kosovës që ka një argument të vetëm që një veprim i Adem Grabocit bjen desh me interesat e qytetarëve, që Adem Grabocit dikujt në një rast të vetëm i ka bë presion për të arritë një qëllim apo aq më pak një përfitim të vetin, ju los drejtën një organeve përkatëse. Dhe unë do t'jemi gatshëm të përballem. Po lajmi të bëhet. Jo gazeta, prokurori. Lajmi të bëhet lajm. Po këtu nuk është faj vetëm i mediave, është dyrisht mund të them apaftësia, papërgjegjësia, si doni po e quajmë, edhe të organet tjera përkatëse, qoftë ato të ndjekjes, qoftë ato të gjyqësisë, prokurisë kështu me radhë, që bojmë veprime të ndikuar nga propaganda e ditës. Dhe harrojnë se një portal krijohet për interesat caktume, shumë shpesh nga grupe të caktuara për të eliminu dikon nga skena politike, apo për ta zbut konkurencen, se janë të njohër edhe këto, për ndikohen prej tyre dhe pa bo një analizë u vërsullin njerëzë dhe harrojnë që kemë bojnë me përgjësi, edhe përgjësi jashtë zakonisht madhe, sepse drejtësia duhet jetë drejtësi. Edhe unë uroj që më dëvërtet në vendin tonë të ketë drejtësi të mirë fillt, ketë gjyqësi që vërtet nuk e kursen askënd, dhe të ketë organet që ligji të jetë mbi gjithë. Dhe mos të ketë standartet të jo dy fishta, po shumë fishta. Tëra fishta e ma shumë. Shumë fishta. Dy e ma shumë fishta. Kur jemi tek lajmet, normalisht që ma shumë dhe një bo pjesë lajmeve në momentin e përzimeve të famshme. A dhe në italisht ma shumë se fjalla pranta? Besaj si është e mjaftushme fjalla pranta. Për të bo atraktiv në showbiz. Për medjet. E kur jemi të muzika, qëfar muzike në të gjeni? Ose qëfar muzike ju pëlqen? Po, ndryshme, popullorën ma e preferoj ma shumë. Hajtë thu ma një këngëtar, veç më shumë thuj Donin, ma se pejon. Pa shi qa Donin e kom një nga kështu edhe për nga natyre, për nga dukja, jemi bukur të ngjashëm. Pa po. Edhe mu apru ofër një tjerë duke, pak kush mundu të nga dalu, kështu që është një nga këngëtarët e preferuar. Donë edhe shumë të tjerë. E punt me hip-hop që shikene. Po besoj që i njeni që thamë në atë rritë, së kene sonë muzikore të rinë moshë, njeni prej djemëve të juj, prej generatave ma të reja. A së kene punë mirë më të ahetës? Ashtë ere. Ere? Ere. Nuk u përzim në generatës re. Okej. Vishu lira një rrugë, super, zë në grabuf, se me futbol të shikene punë, ose me sport të tjera? Dikur e kom përcjell futbolin, zakonisht si gjimnazist në atë kohë, po vetë jeta ma ka imponu që ndoshta edhe rinin e hershme, ta braktis, edhe knaqësit e asaj kohë të asaj moshe, të braktis, vetë rëthonat në kanë imponu lirisht për them që
të piqim që thot populli para kohë. Dhe të merrem ndoshta me probleme që nuk e kam punuar. Unë nuk kam dëshirë që gjeneratat tash të merren me ato, po të jetojnë vërtet jetën, të shijojnë knaqësisë e jetës edhe të rinisë e hershme, edhe të rinisë e kështu me radhë. Rrethonat tona kanë qenë vërtet të tjerë dhe ne na është imponu që të merrem ndoshta me disa çështje që kanë qenë, po them, politike, që për mendimin tim kanë qenë probleme kombëtare, që ne shtypja dhuna e asaj kohë që për ju gjeneratat e reja mund të jenë, unë fëmijëve të mi kur u shpjegoj, u them, u tregoj diçka rreth qoftë para luftës, rrethonat kur kemi jetuar në atë moshë si gjimnazista apo si student, problemet me cilat jemi përballë, unë shoh se u duket se po u tregoj një prall të bukur se vërtet janë të pa imagjinueshme. Që në kohën si 19-20 vjeqarë më marrë me probleme politike të kohës, me organizim për që i kështu ilegal të asaj kohë, me qenë antari një organizate ilegale të kohës që rreziqet kanë qenë të jashtëzakonshme, dhe mu shpjegu sot fëmijëve, djemve të mi që ne për një shkronja apo për një shprehje kemi mund me dhe jëndë dënuar moshatarët tonë, edhe vetë na ka kushtu me shumë vite burg, pas ta janë e pjesa me fështirë tortura që janë përjetu që, unë për them, kanë vdek në tortura shumë djemë të ri, po e them që hapur me ju dhe për qytetarë që ka pas momente kur vdekja është pas i shpëtim. Sepse kemi përjetu një dhunë të vazhdueshme, tepër të vështirë, deri në humbjet e vetes. Dhe nëse i referohem edhe vetë vetës, unë dy herë që kom qenë i Burgosë, do të thotë po, për çfarë fol? Vitin 84, janë ato momentet tepër të vështira, po edhe ajo që ne na ka bashku, asnjë prej aty në bashkëmoshatarëve të mi që disa nuk janë në jetë, kanë qenë, për shembull, heru i kombit, Gjemal Fetaj, ka qenë një djalë në mosh, edhe më i ri se sa që kom qenë unë, ka qenë si gjimnazist, kur isha unë student, aktiviteti i ti ka qenë një jashtëzakonshëm. Mi thonë tash ju, po dhe bashkëmoshatarët ju, se ka qenë gjendje me shkru një parola në gjatësi prej deri në 350 metra. Me metoda shumë klasike që të shkruarit, duke rreziku në atë ku sigur, se ajo ka qenë faza fillestare e kundërshtimit të pushtetit. Dhe për një shkruan, normalisht se çdo pushtues bën përpjekje që ty mos më lën as më mendu se je i pushtuar. Pastaj lep për të shkruar e tjera. Paj, ka bon ato veprime, pastaj ka qenë Recep Kelmendi që po ashtu është dëshmor dhe shumë shok tjerë me cilët edhe sot e kësaj dite ne jemi shok. Po ne na ka bashku ideali, qëllimi joni i përbashkët. Edhe në kohën e hetimeve, asë një prej shokve në atë kohë, në ato rrethona, kërën torturat që në zbatu prej disa gjakpirëve që edhe sot shiten, tentojnë të shiten si patriotë, që kanë vrarë lule në rinis, kur i kanë dëgju zerin, plithit nëse mund të them, për rënkimet nga torturat, i kanë harru vetë vetën, ma te për kanë di dhimbje për shokun, që se qka pëndodhë me te. Përëndaj, jënë momentet te për të fështira. Po unë uroj që asnjëherë më dhe jam thellësisht i bindur që më nuk do të ndodhë që ju të përjetoni gjenerata juaj, gjeneratat që do të vinë në të ardhmen, që do të përjetojnë gjërat e tilla, po unë uroj që ju të merrni tash me jetën e juaj, merrni me thellimin e njohurisë dhe me
me shkencën. Teknologjia po shifet që po ecë shumë shpejt, ne jemi ende shumë prapa. Duhet me qitë hapa shumë të mëdhej. Dhe ajo që mund të them me përgjithësi plotë e gjeneratë që ka përjetu gjërat e tilla, kur nuk do të jetë pengesë, po do të jetë mbështetës dhe i gatshëm për të hapë rrugën, për të kriju mundësi që ju të merrni përgjithësi, të dëshmoni vlerat e juja, aftësitë e juja dhe të merrni fatet edhe të drejtimit të shtetit, që absolutisht ne kemi edhe shumë ndoshta vendime, sfida për të përballë. Duhet jemi të gatshëm që të përballemi me to, të përfundojmë suksesshëm dhe të ecim tutje. Prandaj unë mendoj që edhe media, edhe gjithve u takon që po jam për ta thënë të vërtetën, ashtu si është të argumentuar. Por mos shifën njerëz vetëm si interes. Nëse Adem Grabovci është për dikon e thamë atraktiv, për mos shifët me kriju lajmë vetëm për klikime. Po nëse Adem Grabovci, kush dhe qoftë, pëmbarsisht kalurës, pëmbarsisht kontributit tim, kur s'kom pretendu, asë nuk pretendoj që të sotmen, tarnën time, të mështes në kalurën. Ate që kom bo deri me sot, letë urnon kush donë, letë hullum tonë, nëse kom kursy diçka nga vetja ime, familja ime, për dënë për vendin, për shlirimin e vendit, për lirin e këti vendit, unë do t'jap llogari. Shumë e pak, aqë sa kemë pas mundësi. Nuk jemi kursy, kemi dhonë çdo gjë. Prandaj, duhet të ndërpritet ajo, unë nuk, është, unë e kom pa dhe shofë si obligim, përgjithsi timen për të kontribu në atë fazë. Ndërsa sot janë kërkesat, janë rrethona të tjera, janë objektiva të tjera dhe edhe sot unë duhet ta dëshmoj vetveten se jam në gjendje të jap vendin tim. Edhe unë besoj se jam në gjendje hala të jap vendin tim dhe jam i gatshëm po ashtu si të kalurën të përballem me sfida, vetëm që në tarnën t'ja ulëm një jetë sa më të sigurt gjeneratave që do të vinë. Dhe të merren pastaj vetëm me zhvillimin e ekonomik të vendit, kulturor e kështu me radhë. Po edhe për merren edhe me integrimet kombëtare. Zotin Grabovci, falë për kalumin e juj edhe për rinin e juj, e cila për shkak të rrethanave në atë kohë, ka qenë krejtësisht tjetër prej sot jetës cilën sot ne jetojmë. Sot 17 vjet mas luftës, a është kjo Kosova që ju e keni deshtë? Por qenë shumë i sinqertë, nuk është Kosova që e kom deshtë, që e kom ndru dikur, që kanë ndru dhe kanë fliju shumë bashkë mëshatarë të mitë, po dhe para meje, se në fundë-fundit unë i tekoj një gjeneratës shumë atë vëndshme, po nëse morim e krasojmë ato fazat e pas luftës e dytë botërore, pas pushtimit të rritë të vendit Kosovës, gjeneratat e para, që janë burgos, kanë përjetu dhunë, tortura, shumë atë rana se sa ne. Jeta në burgjet për ta ka qenë shumë e vështirë, sepse kanë qenë, ndoshta po e zonë nëse morëm shembull Pozharevcin, që është një burg famkeq, ku kom pas fatin të qëndroj 5 vite në Pozharevc, kur të rgojnë për burgosin, gjeneratën e Bacadem, ma heshme që kanë qenë vetëm një shqiptar aty, i kërcnum në mesin e edhunus, në mesin e vrasve, në mesin e kriminelve, ka qenë një i shpallur armik i Jugoslavis. Dhe të thotë, veç mui parafërsisht me morë me menë se qëfarë gjende ka qenë. Dërsa, kur kom shkune, po, njëjtë i regjim ka qenë, njëjtë atë tortura, gjitha, po kur kem shkune, kem qenë dikun parafërsisht 50 apo 60 burgosur politikë. Armiq të shpallu, pra të ish ati regjimi. Dhe jeta ju në ka qenë ma ndryshe. Po, jënë përbaluar ato se ka qenë ideali ju në, kemë vedia ju në lartë, kemë qenë shumë të vedishën për qëllimin, pse jemi aty, dhe kemë përbalu gjitha ato. Nuk është Kosova që kjo që e keni dishtë? Nuk është. Unë pajtojmë që
kemi arrit ma tepër dhe herdo kurdo kur të bëhet një analizë për mendimin tim e gjithanshme, një vlerësim real, pa paragjykime, duke i abstrahu akteret, pra emrat e përveçëm, se kush ka bartë përgjithsinë, qoftë për luftën, qoftë për paraluftën, se lufta jo nuk është luftë që ka fillu vetëm vitet 90-ta, po është da thënë shumë herët, o për cilë gjenerat pas gjenerate, pas taj është kurzu me luftën e ushtrisë qytetare të Kosovës. Populli jonë ka bo përpjekje pas njëherë së kemë arritë që të kemë një luftë të karakterit pothuaj gjithkombëtar, të bashkojmë forcat dhe të luftojmë kundër armikut. Ne kemi arrit me kurorzu dhe është fat, është nder, është krenari për të gjithë. Që ka qenë ata që kanë jetu atë ku. Po mbi gjitha dhe për ata që kanë marrë, kanë pas dijen, mas pari me vlerësu rrethonat, mi përcaktu kërkesat e kohës, dhe kanë pas guximin me marrë ato vendime për të bërë thirrje popullit për luftë armatosur, se kanë qenë pyetje jetat e njerëzve. Është faza më e lartë, jo që kemë dëshiruar në luftën. Absolutisht, po ne lufta na është imponu dhe ka qenë mjeti i vetë, mjeti i fundit për zgjidhje dhe kjo është e njohur. Prandaj, kemë kurzu me sukses, me shlirim të plot. Ne kemi arritë jashtëzakonisht shumë për 18 vite, për historinë janë sikur 18 ditë, janë shumë pak, aq më tepër për të kriju një shtet të ri. Po kur i kemë parasysh rrethonat në për cilat ka kalu dhe po kalon vendi ynë, se me sa armisht kemi qenë të rrethum, se pengesat i kemi fatkeqësisht, duke i pas parasysh që mas shumë të rëndojnë pengesat nga mbrendja, nga vetvetja, shpifjet që në bon, se ajë që ka një argument, leta përdorat e. Por jo, lufta nuk është që i takon ma një grupi, një individi. Lufta është një vlerë kombëtare dhe atë duhet ta ruajmë të gjithë, kemi obligim moral. Njerëzor, kombëtar, të gjithë ta ruajmë. Asë nuk pajtoheni me koalicionin e ju që i kanë thonë koalicioni i krahut të luftës. Shiqo, sepse lufta është të gjithëve. Ne unë nuk pajtohena krahi i luftës dhe jo i luftës. Unë jo të luftës i quaj vetëm ata të cilët kanë qenë në shërbim të armikut. Çdo qytetar i Kosovës ka përjetuar dhunë, ka përjetuar dhunë. Çdo qytetar i Kosovës për mendimin tim ka qenë pjesë e luftës, sepse ne i kemi pa ato skenat e largimit kur pastrimit total të vendit, ato kanë qenë vujtje. Po ato skena pastaj kanë ndiku në mbështetjen tonë që e kemi marrë nga miqt më të fuqishëm të botës, Alianca Reatlantike që ka intervenu. Kemi arrit pikrisht të i fanderu mas pari luftës sënë të pastër të drejtë qëllërimtare. Por edhe që ndresës e poplit në përgjësi dhe ato skenat të mërshme që i kanë pa, absolutisht kanë diku që ne miqt tradicional që i ka pa Serbia dikur, së përdu të nalën me emrat të përveqim, të jenë miqë tonë, për herë të parë në historinë, e vendit tonë, të poplit tonë, ne kemë pasë mështetin më të fuqishme në historinë e njërzimit. Dhe kjo nuk ka ardhë rastësisht. Po pikrish duke falënderu, për them prapë, pasërtisë e luftës, dhe janë figura eminente të botës, që kanë shkrime, dhe kanë vlerësu luftën e Kosovës si luftë e triumfit të civilizimit ndaj egërsisë barbarisë. Nuk është lufta e Kosovës e para. Ne mund të themi, po pasojat në njerëz, po dhe materiale, janë shumë fish më të vogla se sa ato që ka ndodhur në popullin bosnjak musliman në Bosnjë, apo në Kroaci, sa ka pas vrasje në Bosnjë, mrena dite, nuk ka pas për krejtë kohën e luftës. Prandaj, po ashtu, unë po referohem shkrimit të huet që fatkeqësisht historia edhe inteligenca jo nuk e ka thonë fjallën e vetë. Nuk e ka vlerësu drejt hala luftën tonë. Ne kemë dy institute, dy akademi
të shkencave. Pas një unë as tjetër nuk e ka kry punën e vetë, sepse ka qëndasht të bëhet një analizë dhe një vlerësim i gjithëthanshëm luftës sonë shërimtare. Po, jo mu nalë mu përkryzu vetëm fillim të vitëm në dhejta. Po. Shumë maheret, si erdejta jo, qëfar mjetë u përdarën, a hymë ne pëse ishim avanturist, apo i murëm armë sepse u detyrumë për të shpetu qenjën tonë njërzore. Pra ndaj jenë shumë që nuk është kry. Po, ka shkrime të studiuzve ndërkomtar që luftën tonë, guerilën tonë që e qujnë, e vlerësojnë ndër më të sukseshmet. Dhe kjo është duhet jetë ndërë dhe duhet jetë krenari për çdo qytetar të Republikës së Kosovës. Dhe asnjë nuk ka të drejtë të friksohet luftës, po ta mbroj si vlerë të vetën. Sepse ata të cilët kanë shpif, vazhdojnë të shpifin, pa tjetër se në tarmën do të pëndohen. Edhe fëmijët e tyne, niprit e tyne, pasardhësit e tyne, do të vjen një moment i caktuar që do t'i dënojnë vetë, sepse ata do ta mësojnë të vërtetën. E vërteta mund të fshehet sot për një qëllim apo një qëllim tjetër. Çfarë rëndësie ka Adem Graboci kur është para kësaj vepre të madhe që ka kriju, është vepre popullit, nuk është e imja. Unë kom pas fatin, po edhe nderin me qenë pjesë, edhe me ju përgjigje se i kërkesit të kohës, po e kemë përfundu sukseshëm. Prandaj, është interes që çdo deklaratë, çdo veprim, të vlerësohet drejt në përputhje edhe në të pas parasysh kontestin kohor. Kur është gjithu në qarë? Të flasim pak... Se him pak... Pak një histori, për s'ka lidhje. Shumit, gjana cilat ndështë edhe jenë në interes publiku që nuk i kanë ditë. Po pikrisht, më falë, edhe një... Ndështë ta është dëpsi edhe e jona. Ta është përqy edhe një modestie të pruar. Që unë për vetë vetën nuk e preferoj të flasë për të kalurën ti. Edhe pse kam vërejtje shumëta. Nga edhe bashkëmëshatarët, po edhe nga të tjerë, kur bisedojmë në bisedat lira dhe më pyshim për disa momente që vërtet janë tepër të fështira, po unë e krenohna me të kalurën time, sepse s'kom hezitu dhe të shokve të mi, unë kom pas një fat që gjatë tërë kohës, edhe si gjimnazist, edhe si student, të jemi me njerëz vërtet rrëthum që kanë qenë shumë atë mirë se sa unë. Dhe pastaj jëmë detyru edhe une që të orientohëm drejt, po orientime tona është edhe një po e them që janë disa familje që vërtet në gjitha periudat kohore u ka taku barë aronë. Është shumë e vërtet që disa kanë shiju jetën edhe të asaj kohë. Për dëri sa unë po e them, nuk mund të konstruktoj figurën e prindit tim, si 5 vjeqar kalon, për shkak të tortura që i ka pësu. Vujtjim, dhe ajo frymë pas të e për cilët e të gjithë ato familje, të pasas të aty në familje, dhe ata pas të e prapë kanë pësu. Po me gjithat e, është knaci shumë e madhe se në fund, gjitha ato përpjekit, gjitha ato vujtje, japin një fryt, dhe i fryt i ati mundi, aty në sakrificat, e shesi përjeton vendit, përjeton poplit, dhe përfitojnë qytetarët, individi, për mu nuk ka... Nuk qëmë përshë, muajtëm. Po, e përmendu që nuk mundën e me konstruktu figurën e babi t'juj, sëpësu i kalion shumë të vogël, gjemë t'juj e kam fatin që jënë rritë me juve, urime që ju martu nga dhënimet, që është këni kalion darësëm, se krejtë ju shumë ju ka interesu. Pa, shi që, nga dhënimi, unë do të pikrish të citoj në një moment kur më pa dritu, tha babi, tha ne, e kem pas babën, kur kem bisedu dhe i ka interesu për të kalurën time, si fëmijë, si e kom përjetu. Tha, interesant, tha, ti, tha, babi, tha, të kalon, tha,
fizikisht. Dhe ti ki jetu me veprën e babës tënde dhe ke pas si frymëzim. Dhe po ne tha e kem pas babën gjallë, njët, po jemi rrit pa babën. Edhe shumë e vërtet se rrethonat në për cilat kem kalu, angazhimet tona të një grupit të njerëzve kanë qenë maksimale, sa që nuk kem pas kohë të merrem me fëmijët. Unë edhe në dasëm e kom falëndëru publikisht bashkëshortën, që ka mëritat më të mëdha për rritjen, edukimin e dy djemve, por u kom kërku falje, u kërkoj falje publikisht që vërtet u ka mungu afërsia ime, prania ime, por tash do të bëj përpjekje që ta kompenzoj sa të muj atë mungesë të dikushme, t'ja u shkaktoj atë nëci atyne dhe vetë vetës, dhe dasma ishte një dasëm ku ishin pjesëmarrës shumë miq, dashamirë, të mi, të familjes, që i falënderoj nga zemra, të gjithë pa përjashtim, u kërkoj falje disave që vërtet s'kan qenë prezent, që do t'ishte kënaqësia shumë e madhe për qenë të gjithë prezent, po i falënderoj edhe portalet e media që e kanë pasqyru, i kanë majtë zhagun, i kanë dhonë një rëndësi shumë të madhe edhe dasme se djalit. Po, edhe djemë të ju, i që gjithë janë pjese media dhe rozë, martesat, problemet me dashe, pa dashe, ku ata gjindën, ko pas kohë, po du me fojtë specifikisht për bashkëshortën e ju. Një grua cila asë njëherë nuk është përfolë në media të rozë, pa më varësishë që krejtë antartë të familje si ka pas tjesë të saj. Që është qëndrën ajo karshi i këtune lajmeve? Sa mërzitit për juve? Sa e rëndojnë, sëpse natyra e femnës, si do që është, dalon prej asaj të mashkullit? Shri që nuk janë përjetimet të këndshme, duhet të kemi njërzor. Gjitha njëni duhet të besej si para se gjukaj duhet të njësit nga vetë vetja, se si do të kishtë përjetu. Edhe që ma te për kur ka të bëjmë të pavarteta, se mënyrë absoluta e që është të vërteta dhe thuhet, absolutisht duhet thuhet. Po shpifjet që ndodhin, ato janë vërtet te për të fështira, as ma te për kur je i vetëdishëm se përdorën për qëllimet të caktuara dhe për interesat të individve apo të grupeve caktuara, qoftë eliminimit të konkurencës, qoftë për ndonjë arsye apo qëllim tjetër. Një gjithatë, ndoshta ajo përvoja jonë jetësore, që ka qenë jetë prej moshës ma tre, jetë e sfida, përbalës me sfida, i kem kalu, kem përjetu momente, edhe te për matrona, edhe vdekin e kem pasi si shpetim, pjesë prej studimeve ka qenë e këtune sfida edhe bashkëshortja ime, bese i si i kanë shërby ato aje përvoj, edhe nuk e ka përjetu këndshëm, po me gjitha te, bashkarisht, ja kemi dalë. Aja që ka qenë ma e fështirë, ka qenë për fmi që janë ataku, pa të drejtë, edhe për shkak të timin. Unë u kom bo thirë, gjdo individi që ka dishka me mu, lirisht le turnanë, dhe që ka kunder me, unë jëmë i gaqë me gjdo një anën që të përbalëm me argumente, në gjdo ku, dhe ku do që të kërkujnë? Ama familjen, letë milon të qetë. Po, ndërgjegja disa njerës është rrinë dhej aty, nuk njef këto, se është një moral i njerës dhe atate cilët janë umungon kjo vlerë, që është shumë rëndësishme, ata nuk din të vlerësojnë asë familjen, asë nuk kanë regula, po kanë vetëm qëllimet e ty në fatkecësht që po flitet për pasori, po flitet për korupcion e tjera, plëtgoja po veprime kunder, këty në nuk ka, për kundrazi. I shfrytëzojnë për të pasoru dhe bëjmë përpjekje që është dëpsia me e modhe për të ndërtu lëmëtorin e vetë, do shtatë familjes vetë,
duke i kriju dhimbja po vujtje tjetrit. Dhe kjo nuk është tepër pandershme. Nëse ke aftësi, ke urna shfrytëzo dhe ndërtoj jetën tonë, kërkush nuk të ngon. Po nëse je i ndershëm dhe je në shërbim të vendit, të poplit, proceseve, mos hezito thujet vërtetën. Mos hezito merë guximin godit aty ku duhet goditet. Po jo me godit me porosi. Dhe shumë portale e thash, po e përsëris krijohen me porosi, për interesa dhe shërbime të individva, grupe të caktuara, dhe kjo pëndohë dhe unë e kom pranu këtë si realitet, nuk pajtohë me te, një absolute, nuk pajtohë me këtë, po e pranoj si realitet. Po do të angazhohëm për të ndryshu pozitivisht. Dhe uroj që sa ma shpejt, vërtet kemi mediat të mirëfilta, të kemi gjyqësi të mirëfilt, kemi gjykime të drejta, ashtu si që ndodhë në botën demokratike të civilizume, bi bazën e argumentit dhe jo bi bazën e fjalëve të kafeve dhe të presionit, po vërtet a kemi një gjyqësi të lirë dhe të drejtë. Zoni Grabovësisht, knaqësia që ju kisha sot mësafirë në këtë studio, po uroj që takohemi sërish bashk edhe po uroj që sa më parë emri juaj të mos jetë më në top lajmet e portaleve. Faleminderit. Do të isha vërtet shumë i shqetësuar, i brëngosur, sikur emri im të përdorej edhe të konstaton dikush që Adem Grabovësi dikujt i ka bën një shërbim në kundër shpërblim me mito, me keshpërdërim, apo diçka tjetër. Unë e them me knaqësi shumë të madhe. Kam qenë që në moshën e re, i përcaktuam të jem shërbëtor i qytetarit të Republikës së Kosovës. Të jem shërbëtor i vendit tim. Dhe këtë do të bëj deri sa në frymën e fundit të jetës time. Do të shërbej qytetarëve të Republikës së Kosovës. Dhe ai qytetar i cili konstaton, vlerëson, se Adem Grabovësi ka mundësi në një formë apo në formën tjetër të jep ndihmë, të bëj zgjidhje, çfarë do problemi që uftoj, të unë kam derën e hapur. Faleminderit edhe një herë. E ndryshe nga herë të tjera, sot do t'ju sillim dy personazhe krejtësisht të tjerë. Ata të dy janë futbollistë. Njëri ka emrin Gzimrusi, tjetri Betim Hajdi Musa, janë lojtarë të klubit futbollistik Xhilani dhe jeta e tyre nuk është veç topi i futbollit. Se e kalojnë ata një ditë dhe çka bojnë, ekipi e zonës ka qenë me ta në Xhilan. Të luash në fushën e gjelbërt, është ëndër e çdo të riu dhe pothuajse dëshira e të gjithë atyre që një ditë duan të bëhen futbollist. E ku ka knaqësi më të madhe se sa një stadium i tërë të brohoras emrat e tyre si përkrahje dhe motivim për ta. Si çdo futbollist me nan, kjo ëndër fillon në lagje me shok për të vazhduar më tej të kurorzojnë ëndrën e tyre me profesionalizëm. Por të bëhesh futbollist nuk është as pak e lehtë. Të jetosh e frymosh me futbollin ka shumë sfida duke ndërruar mënyrën e jetesës së të rinëve nga jeta e çrregullt në një jetë me shumë punë e përkushtim maksimalisht për futbollin. Ndonë se të rinë në mosh, Betim Hajdi Musa e Gzimrusi, që mbrojnë gjyrat bardh e kuq të klubit futbollistik Xhilani, janë shembulli më i mirë i djelmoshave, të cilët shkëlqejnë në fushën e gjelbërt, por edhe jetojnë jetën e natës. E fillimi i fazës përgatitore nuk është shumë i lehtë për ta.
Pas pushimit, ata ndëruan klubet e natës me fushën e gjelbërt, pijet alkoholike i kthye në preparate e medikamente sportive, hepatiket në këpuc futbolli. Por cilat janë pritshmëritë e tyre për këtë stinor kampional? Si vjet pritet që t'jem me serios e vitin e kalum, pretendojmë për një titull, t'i gëzojmë edhe tifozët edhe donatorët që kanë shprehë dëshirë ta marrin Gilanin. Kena më mundu deri në fund tani këm titullin. Si është jeta e këtyre dy futbolistëve jashtë futbollit e tregojnë vetë ata ekskluzivisht për E-Zone. Ja, nuk e kemi përcaktum, vime pinë një kove, shkojmë pushojmë, pasaj e kemi edhe treningon e dytë, mas dite, i kom shkeda, Ferizaj. Gjithmonë, na mas tre vitës shkojmë pina kove, kena një farvenin veçant Ferizaj, është një farkafi që aty që edhe para së tre vitës edhe mbledhëm, edhe nuk kena nevoj me caktu as orën, as të vesh na mbledhëm, takume aty. Edhe shkojmë as tre vitës, edhe mas tre vitës shkojmë aty pina kove, gjithmonë. Ta ne buna plonet për ma vënë. Gjilani njihet si vendi më fanatik i futbolit në Kosovë. Drita dhe Gjilani janë klube që provojnë derbin më të madh në vend, e rivaliteti në mes intelektualeve të Dritës dhe skifterëve të Gjilanit është i madh. Por, a kam probleme jashtë fushës me tifozët kundërshtar, gëzimi e betimi? Nuk ka probleme tifoz me lojtarë, tifozët të dojnë klubin e tyre, të ofendojnë, po nuk i mlojnë veshën që a thujnë ata. Ja, nuk ka ndodhë kur, aja, është kam betë në lojë, gjithmonë edhe në metë në lojë. Kur s'ka ndodhë për shama më në anonën tifozë me nëson, e, shë a ki botin në lojë, në a ki bokë, është lojë edhe. Branda 9 minutave është kënë cozat lojës. Tani pasaj nuk ka probleme. Yeah, staying up late nights finding peace, but I'm jeta e natës, siç dihet, për futbollistët nuk është shumë e preferuar. Por dy personazhet e E-Zone, ndryshe nga bashkëtojtarët e tyre, dalin më shpesh. Pëlqen jeta e natës ajo, por nuk dal dyshysh hapta se po është këtë kundërsportit, ama... Ekzim Rusi i pyetur për frekuentimin e klubeve të natës, ishte i shkurtër në përgjigje. I ndjekin e atë natët veç kërë kam pushim. Për posë që bashkëlojtar, Haxhi Musa dhe Rusi janë edhe miqë të mirë, e kur vje punat e muzika, kanë edhe zgjedhjet e tyre të kundërta. A zgjedhin të bardhën, apo jeshilën e nojzit? A bardha jeshile? A, jeshile. E bardha jeshile, e bardha jeshile, e bardha jeshile! E bardha jeshile. E bardha. E bardha jeshile, e bardha jeshile, e bardha jeshile! Pra të jesh një sportist, nuk është as pak e lehtë. Duhet punë, disiplinë, mund e sakrificë. Qefi në njërën anë, puna në anën tjetër. E në fund fare, nëse dëshiron të arrish diçka, të duhen këto cilësi. E tandemit Haxhi Musa Rusi, shumë suksese. Ka qenë këtë gjithë shka që kemi përgadit për këtë edicion të zonës ekskluzive këtë në Tribuna Channel. Unë përshpesoj që e në ndatë knaqën me ato që stafi i këti emisioni ka përgadit për juve. E fare në fund, një falemderim special shkon për ata të cilët e mundësojnë realizimin e këti emisioni, Telekomin e Kosovës Valja. Si dhe për bashkëpunëtorët e kahmëqëm të këti emisioni, studion Selma Kacin dhe stilisën Linda Metaj Tafa. Shemi të shtunën tjetër, vazhdo një qëndroni me Tribuna Channel. Natë në mirë.